Jemi rikthyer sërish në program, Redion Shtylla, gazetari i Kuaj On, bashkohet me mua në studio. Redion, mirëmbrëma, faleminderit që je drejt për drejt në ora e fundit. Redion, doja që së bashku të shikonim fillimisht faqen e parë të ABC News. Në Shqipëri tatohet mendja më shumë se malli, tabaku, pse mungova në protestën para bashkisë. Deputetja demokrate Jorida Tabaku ka deklaruar në emisionin Real Story se sistemi taksimit është i padrejtë sepse është së pari, ka shumë nivele dhe së dyti për të njëjtin nivel pune njerëzit tatohen ndryshe. Sipas saj në Shqipëri tatohet mendja më shumë se çdo gjë tjetër. Doja të vijoja më tej me javanews.al. Rikthehet saga e vrasjeve prej një atentati në Bruxelles për gjakmarrje, kush është 44 vjeçari, vijojmë tej me temën ekzekutimi i modeles në Ekuador, kush është ishte dashura e El Patron. Kuaj On, faqen e parë e hap me shkrimin Blendi Fevziu, Rama dhe Velia janë në të njëjtën varg, vijojmë tej me lexo.al, rasti i Altin Belbës reagon QSUCO. Agjencia Telegrafike Shqiptare, faqen e parë të saj hap me Rama në maj, hapet gara ndërkombëtare për aeroportin e Gjirokastrës dhe mëtej shqiptarja.com, atentat 44 vjeçarit shqiptar në Bruxelles mbetet i plagosurën, dyshohet për gjakmarrje. Ishin këto, Redion, disa nga titujt kryesor të faqeve të para të medjave online, ku si duket këtë mbrëmje në orët e fundit është vrasja e 44 vjeçarit, por gjithashtu në vëmendje të medjave mbetet edhe ngjarja që ndodhi në Shkodër, ku u vendos tritol në shtëpinë e gjyqtarit. Nuk e di për ty cili është lajmi kryesor. Unë do të ndalësha tek politika, e cila e dim që është një ushqim i përditshëm, i vetë partive dhe i vetë situatës në vënd. Do të flisja shumë shkurtimisht për atë që pash nuk u vënd, edhe pse nuk e pash me pjesë të plota, pash vetëm një pjesë të rëndësishme, ku u fokusuan të gjithë me lajmin e bujshëm që ka disa ditë që ka uzurpuar, le të themi, shtypin në vënd, si që është reportajji i rajtre në lidhje me qeverin. Ajo që më bezdisi, për edhe që më trishtoj, është fakti që ende deputetët ta nuk flasin për problemet që ka qytetarë, sepse ata ishën në një javë të gjelbër, dhe besoj që problemet qytetarët kanë përdit. Kanë probleme me spitalet, kanë pensionistët problemet e tyre, kanë njerëzit që janë të papun problemet e tyre, kanë fëmijët problemet e tyre, dhe asin nga këto situatat, vion që unë të mos e shikoj në qasjen apo edhe në shqyrtimin që deputetët duhet i bëjnë në kuvend. Redion, po të shohim edhe media në shkruar, për shembull gazeta Tema, faqen e parë të saj hap historia e marrëdhënies së komplikuar të së majtës italiane me socialistët shqiptar dhe gazeta Fjala, ligj për tradhtarët, Koçi çon në kuvend nismën për Belerin. Pra, së fundmi, një lajmë që ka zënë një vënd të veçantë në media është edhe propozimi ligjit të ri për tradhtarët nga deputeti socialist Petro Koçi. Si e ke parti këtë nismë? E kam parë shumë shkurtimisht, nuk doja ta komentoja më shumë se sa do e konsideroja jo shumë të nevojshme për situatën ku është vëndi, sepse kam jaft problemi që duhet të zhiden, se sa të merë me projekt ligje apo me nismat të tila si ajo deputetit Koçi. Por në qofë se më lejon, nëse ke minutash një sekund, do duhet që ti bëj atirje të gjithë shqiptarve, që me datën 9 maj të mbështesin këngëtarën tonë Besa Kokdima, e cila përfaqëson Shqipërinë në këngën Titan. Urojmë që ajo të jetë pjesë finales, pse jo, duke mbështetur të gjithë, edhe pse vërej që ka një mungesë mbështetje të theksuar nga media jo shqiptare. Redion Shtylla, të falenderoj që ishe këtë mbrëmje me mua në ora e fundit.